Kreu i Partisë Demokratike dhe njëkohësisht kryetari i Bashkisë së Tiranës ishte i ftuar në emisionin tonight Ilva Tare në televizionin Ora News, ku foli për çështjet më të nxehta politike në vend dhe opozitën që do të bëj Partia Demokratike. Basha u prit nga presidenti i kompanisë Zoti Ndroqi dhe stafi drejtues i televizionit. Kreu i PD-s i konsideroi si paragjykime perceptimin që ekziston në publik se ai është kryetari de jure i PD-s dhe jo de facto. Ky paragjykim, pjesë e cilit unë edhe e kuptoj, sepse vjen në kuadrin e një kryetari të Partisë Demokratike që pason Sali Berishë, kryetarin historik të Partisë Demokratike, që ka lënë stampën e tij në këto 23 vite që nga dita e parë e themelimit. Dhe kushdo që do ta pasonte, do përballet me gradacione të ndryshme të skepticizmit apo të paragjykimit. Që nga momenti i zgjedhjes time si kryetar i Partisë Demokratike, çdo sekond të ditës dhe të natës time, unë e kam marrë përgjegjësinë time si kryetar i Partisë Demokratike me seriozitetin dhe përgjegjshmërinë e plot që më ngarkon detyra e këtij formacioni historik. Basha mohoi kategorikisht të kishte diskutuar me ambasadorin Arvizu për çështjen e armëve kimike. Partia Demokratike, unë si kryetar i Partisë Demokratike, nuk kemi kontaktuar dhe s'kemi marrë asnjë informacion zyrtar nga asnjë entitet shqiptar apo i huaj. Pra, bisedën telefonike me ambasadorin amerikan, zyrtare, që është kryer 10 orë para protestës së votës në Korç, para kryeministrisë, ka qenë për protestën e votës në Korç. Ka zgjatur 1 minutë e 40 sekonda. Dhe do të ishte absurd e besoj të pretendoj që një bisedë telefonike për 1 minutë e 40 sekondash të shkëmbejë çfarëdo informacioni zyrtar për një çështje që siç thonë edhe ju, është një karakteri apo pretendoj të ishte një karakteri kaq të rëndësishëm sidomos e Washingtonit për partnerët tan. Dhe po ju them që nuk ka patur në asnjë çast asnjë komunikim zyrtar për çështjen e armëve kimike. Dhe telefonata në fjalë ka qenë për protestën e Korçës dhe vija. Po është folur për armë kimike apo në telefonat nuk është folur fare? Në mënyrën më absolute jo. Dhe via kuqe i është referuar protestës paqësore. Kreu i PD-s komentoi gjithashtu edhe çështjen e kompleksit jon në Vlorë. A është i ligjshëm një vendim qeverie që vendos të shpronsoj një objekt që qeveria pretendon të paligjshëm? Apo kemi në fakt bëjmë me dy linja të qeverisë? Me letra, shteti pranon që ky ndërtim, çdo metër katror i këtij ndërtimi duhet të shpronsohet për çfarëdo qëllimesh. Dhe këtu mund të thyem pastaj, duhet apo s'duhet ta bënte. Është çështje inati dhe sa kushton inati Edi Ramës shqiptarëve? Është çështje po mendoni që Edi Rama po e prish për inat ndaj jush? Jo, unë po them mund të ndalemi, nuk është, domethënë s'ka nuk ka ndonjë çudi për sepse hakmarrja është një nga vesat më të vjetra njerëzore. Ju e dini shumë mirë, domethënë që nuk mund të shkruhet çdo gjë në një libër, mund të shkruash një libër, por prapë mund të mbetet hakmarrja në shpirt. Unë kam hezituar të shprehem në rrafshin politik. Natyrisht, veprimi duket qartë, ja bën mu, që është një veprim selektiv. Keni apo nuk keni lidhje me PL? Absolutisht asnjë lidhje. Spekulimet pastra kanë qenë një bashkuthtar i jetës time politike, për faktin e thjeshtë, sepse kjo kompani është licencuar kur unë kam qenë ministër transporti. Ka qenë e favorizuar Belerin kohën e Partisë Demokratike? Nuk kam djeni për detajet e rastit, por natyrisht që mos pagesa taksave është një akt i rëndë. Analizën e humbjes së zgjedhjeve 23 qershor zoti Basha, kur do ta bëni nga 22 koriku kur jeni zgjedhur kryetari i PD-s dhe premtuat do ta nisni, jemi në sot 5 dhjetor ende nuk dimë. Është vërtet është ka pasur një vonesë brenda ditëve të ardhshme, 3-4 ditëve të ardhshme. Partia Demokratike do të nis procesin e analizës, që do të shkojë paralel me procesin e zgjedhjeve të degëve të gjitha strukturave. A kishte Sokollull Dashi vërejtje për faktin se nuk është bërë akoma ende analiza e zgjedhjeve? Nuk mendoj se ky është momenti për të folur. Mendoj se kjo do të ishte e tepërt për mua. Dakor. Zoti Basha, a jeni gjendje ta ktheni Partinë Demokratike në pushtet? Natyrisht po. Dhe Partia Demokratike do të kthehet në pushtet jo vetëm sepse është forca kryesore e opozitës. Jo vetëm sepse është një proces i natyrshëm, por do të kthehet në pushtet sepse Partia Demokratike ka një identitet të fortë, beson në vlera dhe parime që i ndajmë me shumicën e shqiptarëve.